Përshëndetje shikues të emisionit Startup dhe mirë se po takohemi bashkë. Sonte në kuadër të emisionit do të flasim për punësimin, respektivisht punësimin e grave në nivel lokal dhe qendror gjatë vitit 2019. Për këtë temë në studio do të flasim me zonjën Nora Latifi Jashari, drejtoreshe e Institutit GAP. Mirë se erdhe Nora. Faleminderit që e sonte me ne. Me ne sonte është edhe Shpëtim Kaludra, udhëheci i divizionit për masa aktive dhe analiza në tregun e punës në agjencionin për punësim. Mirë se erdhe zoti Kaludra. Po ashtu me ne sonte është edhe Shkëlqim Jakupi, drejtori departamentit për integrim evropian dhe koordinim të politikave në Ministrinë e Administrimit Pushtetit Lokal. Mirë se erdhe zoti Jakupi. Kemi edhe zonjën Luljeta Demolli, drejtoreshe e Qendrës Kosovare për studime gjinore. Mirë se erdhe Lule. Faleminderit që jeni sonte me ne, diskutojmë për pozitën apo punësimin e gjinisë femërore në nivel lokal dhe qendror, por do të flasim për vitin 2019, se si është rezultati realisht apo të dhënat nga tereni dhe natyrisht do të diskutojmë pak a shumë edhe për vitin 2020 dhe pritjet për këtë vit se si do të jenë. Zonja Jashari, po e nisim me ju nga se Instituti GAP ditë më parë publikoi një raport pikrisht për punësimin e gjinisë femërore gjatë vitit 2019 në nivel lokal dhe qëndrosh. Fillimisht mund të na thoni çfarë konkretisht vë në parë ky raport? Po, faleminderit. Është vërtet për tani për vitin e tretë me radhë Instituti GAP e publikon një raport për mbledhës me dhëna për pozitën e grave në punësim, në arsim, si dhe në mirëqenje sociale. Pse kemi fillu spari me publikimin e këti raporti, është se nuk kemi hasë ndë një raport zyrtar ku janë të përmbledhura këto statistika, do më thonë për punësime dhe përfaqësimin e grave në institucionit në Kosovë. Kemi mbledhë të dhona pre institucioneve të ndryshme, Ministria e Punës, Agencia e Statistikave, Ministria e Administratës Publike, Universitetet Publike, do më thonë për edhe publikojmë të dhona për numërin e studentve, për shembull që janë tani në vijim të studimeve, si në nivelin master dhe bachelor, apo atyre të diplomuar për universitetet publike dhe private, punë kërkuset e regjistrum, për shambull, ose numrin e të punësorve në institucionet qendrore dhe lokale, si dhe strukturën gjinore dhe në pozitat udhëheqëse në për këto institucione. Të dhëna zyrtare të regojnë se vetëm 13.7% e grave në moshë të punës janë të punësuara, kurse shkolla punësimit të burave në 2019 ka qenë 45.9%. Arsyet për këtë shkallë të punësimit janë që vetë shkalla e lartë e papunësisë, po edhe pjesëmarrja shumë e oltë e grave në fuqinë punëtore. Shkalla e jo aktivitetit e gra, do më thonë e atyre që nuk janë pjesë e fuqisë punëtore dhe nuk janë duke kërku punë, mbetet shumë e lartë në Kosovë, është afër 80%. Supozohet se ndodhë me që një pjesë e madhe e grave kam përgjegjësi familjare dhe nuk janë të interesuara për të kërkuar punë, por nëse shikohet për te justifikimit këti zyrtarët institucioneve publike, se shkalla ullë të punësimit grave ka të bëjme për kushtimin e tyre në punë shtëpis, delë se gratë në Kosovë balafaqohen edhe me barjerat tjera në punësimit. Këto barjerat, pra tani të regojnë se pse gratë në Kosovë janë ma pak të punësume se burat, edhe shumë ma pak të përfaqësuara në pozita të larta menageriale. Sidomos, dhe më thonë ato pozita ku kryesisht dominohen prej burave. Të dhëna të regojnë se në Kosovë vajzat dhe gratë janë të interesuara për shkollim dhe punësim, po thuaj se njëjtë sa dhe burat. Me gjithat, shkolla punësimit, sidomos në këto pozitat e larta drejtuese dhe menageriale, mbetet shumë e ulët në krahasim me burrat. Përmendja që në 2019 vetëm 13% e gjinisë femërore moshës punësimit kanë arritur të punësohen në vendin tonë në krahasim me burrat që ishte rreth 45%. Ishte niveli qendror që janë të punësuara, apo është përgjithshme edhe në nivel lokal? Në nivel nacional, kjo kërë. Po, a mund të dim se si qëndron niveli qëndron me atë lokal gjatë 2019-es në punësimin e gjinisë femërore? Po, veç desha me underlidhë aty që interesimi për me gjetë punë është po thuaj se i njejtë. I njejtë për të dy gjinit, po. Si të gratë, si të burat,
dallon ndoshta rreth për shkakun 2019-ën kanë qenë rreth 52.000 burra që janë regjistruar si të punëkërkues edhe rreth 43.500 gra. Për shkakun çka është interesant këtu është se prej këtyre të punëkërkuesve të regjistruar, për shkakun 6.700 punëkërkues kanë niveli i shkollimit, do më thonë ka rëndësi shumë niveli i shkollimit këtyre punëkërkuesve, ku shohim për shkakun të punëkërkuesit e regjistruar burra, rreth 4.000 janë me që kanë të përfunduar nivelin bachelor, kurse te gratë është rreth 6.700. Do më thonë niveli i shkollimit është më i lartë në këtë rast do më thonë te gratë. Nëse duam me pasë çka se si qëndrojnë do më thonë situata tek niveli qendror dhe ai lokal. Për shembull, prej 5.900 punësuesve në shërbim civil, institucionet qendrore të vendit, rreth 67% janë burra dhe vetëm 33% gra. Ministrit, për shembull, me numër më të barabart punësuesve në këtë aspekt janë MAPL-ja, Ministria e Administrimit të Pushtetit Lokal, Ministria e Integrimit Evropian, Ministria e Kulturës, apo edhe Sekretaria e Kuvendit të Kosovës. Të ndjerat mbesin me përqindje më të madhe të punësuesve të burrave. Sa i përket nivelit lokal, situatë e ngjashme është edhe atje, do të thonë rreth 6.100 punësuese të punësuarve, 67% janë burra dhe vetëm 33% janë gra. Nga komuna në këtë aspekt më mirë qëndron komuna e Prishtinës, për shembull me 50% gra dhe burra, Gračanica me 54% gra dhe 46% burra, Peja me 44% me 56%. Po ka për shembull komuna si komuna e Vitis ku ka të punësuar mbi 90% burra, Dragashi për shembull 88%, Kamenica 83% e kështu me radhë. Do thotë dominon gjinia mashkullore. Po, në përgjithësi domethënë po. Po. Do të flasim me zotin Kaludra nga Agjencioni për Punësim. Zoti Kaludra, kur flasim për Agjencionin për Punësim, cilat janë dhënat e 2019-s rreth kërkesave për punësim në këtë agjencion? Më lirën për asë të flasë për dhënat e vitit 2019 në aspektin e punësimit, duhet të rëgoj se agencia punësimit si institucion adresojnë qështet e punësimit dhe administrojnë në mënyrën më të mirë tregut punës. Praktikisht kemi 37 zyre të punësimit në gjithë teritorin e vendit, kemi 8 centra të arsimit profesional. Me një staf prej 294 të punësuar si agenci, duhet thëtë me këto zyre të varëse në nivel rajonal dhe lokal. Praktikisht, të më thonë, kemi dy aktere kryesorë në tregun e punës, që është punëkërkuesi dhe punëdhënësi. Gjitha shërbimet tona ju adreson do të thotë punëkërkuese dhe punëdhënëse. Këto gjitha niveleve, do të thotë struktura kualifikuese dhe në këtë aspekt ne bëjmë një lloj profilizimi të këtyre, do të thotë klientëve kur vinë regjistrohen zyrat e punësimit për çfarë shërbimi janë. Sepse me qenë se vinë, do të thonë, nga grupet e ndryshme, qofsh ato të marginalizuara, apo në këtë rast me qenë se po flasim për gjenin femërore, atëherë, do të thonë, adresimi ose shërbimet që i ofrojmë na, do të thonë, janë speciale për secilën kategori. Kur flasim për në aspektin e dhënave, atë duhet të kemi parasysh se në 2019 ndoshta është performanca më e mirë e këtij 10 vjeçi të fundit në aspektin e shifrave. Sepse ka zbrit, dhe më thonë, e papunësia aktive regjistruar në zyrët e punësimit nga 95.000 se ka qenë, dhe më thonë, 2018, në 70.000, që faktikisht kemi dalje ma shumë se sa hyrje, dhe hyrje dhe të thotë, si punëkërkues të ri për atë parë të regjistruar në zyrët e punësimit, po flasë në nivel nacional si shërbim publik i punësimit, nga 7.000 që ka qenë 2018, kemi mbrinë 16.000, falë kampanjave dhe falë një foshate mediore që kemi zhvilluar, dhe thotë, në shërbim publik i punësimit. Por, ta 70.000 të papunë të regjistruar, dhe më thonë, në zyrët e punësimit janë të papunë aktive, të cilët në mënyrë aktive kërkojnë punë. Dhe ne për 2019 kemi mujtë, dhe thotë, të dërmetësojmë në punësim. Përmes, kemi dy format e punësimit, punësimi i regullë që përmes, direkt përmes biznesë, dhe thotë, bëndë këndë dërmetësojmë punësim, ku realizojnë shqiptarë të punësimit, dhe përmes masave aktive. Të dy kategorit, masat aktive dhe thotë, kemi ndërmetësuar 4.610 persona, dhe sa përmes punësimit të regull 4.100, që praktikisht bojnë bi 8.700 personat të ndërmetësuar dhe thotë në punësim. Po ashtu, edhe në aftësim profesional, jënë referuar, dhe thotë, në qenët aftësim profesional, ju thamë dhe maherë që jënë 800 aftësim profesional, jënë trajnuar 6.200 personat në 2019. Dhe përfshirja e grave në ndërmetësimin punësim, do të thotë në masat aktive dhe punësimit të regull, shkon në 27%.
domethënë është një tregues shumë i mirë të pas parasysh se ne si institucion kemi një sistem i cili në farë forme përcakton targetat dhe gjithë, domethënë detyra e agjencisë punësimit ka qenë që të japim prioritet këtyre dy kategorive, pa punëve të regjistruar si gra dhe trive, dhe të pas parasysh që kemi pas prioritet në këtë aspekt, kemi arritë domethënë të realizojmë përgjigjet më të larta të mundshme, do të thotë brenda kësaj dekade. Kështu që 2019-ta pasqyrën, dhe më thonë, të gust matë mirë, në një përqinin dhe një 27%, si që thash më herët. Po, Zoti Jakupi, mund të natoni nga ana e Ministrisë Administrimit Pushtetit Lokal, se sa është arritur progres në nivel komunal përfacimi gjinorë, si pas jush? Falënderit, atëherë, sigurisht se të drejtat e njeriut janë një ndërë kompetencat e nivelit lokal, respektivisht komunave. Në këtë rast në kuadrët mandatit Ministrisë Administrimit Pushtetit Lokal është gjithashtu afirmimi dhe promovimi drejtave të njeriut në nivel lokal. Në këtë rast na sot po flasim për barazinë gjinore në nivel lokal. Unë ju informoj që Ministria Pushtetit Lokal me rastin e hyrës në fuqit ligjet për barazinë gjinore, e cilë dikon ka me si periuda e dytë e vitit 2015-ve që ka hyrë në fuqi. Ne kemë pritë në zgjedhjet lokale të vitit 2017 në bashkëpunim me Agjencionin për Barazi Gjinore, sigurisht në fillim të vitit 2018, më thonë edhe vitin 2019, kemë pas vitet për barazi gjinore në komuna. Jemë angazhuja zakonisht shumë, në fillimisht kemë dërgu një qarkore një shkresë juridike në për komuna, me cilë ti kemë njëftu komunat për obligimet e tyre për respektimin e ligjit për barazi gjinore krahas respektimit dispozitave të ligjit për zgjedhjet lokale. Dhe komunat sigurisht në kuadrë themelimit trupave, domosdoshme në këtë rast organeve si që janë komitetet obligative, komiteti për politikë dhe financa dhe komiteti për komunitete, si që janë dy trupa të kuvendit komunës, që janë trupa të domosdoshme që duhet me i pasë si cëla komunë, përveç kësoj edhe komisione dhe komitetet tjera. Ne kemë pranu fillimisht dikun 76 vendime prej komunave. Në kuadër këtyne 76 vendimeve kemë konstatu në parim dikun 31 vendime që kanë shkel ligjin për barazi gjinore. Të 31 vendimet janë këthy në kuadër të mandatit tonë për i shqyrtim në komunat përkatëse. Më lejoni me cek se prej 31 vendimeve na sigurisht po orientohemi të përfaqësimi grave në nivel vendimarës, po jo të gjitha, të më thonë, 29 vendime kanë shkjel dispozitat në raport me gratë, 2 vendime kanë shkjel dispozitat në raport me burrat. 25 komuna, do më thonë, gjatë asoj periudeve që kanë rishqyrtu vendimet, edhe kanë themelu këto komitetin për puthje me ligjin për barazi gjinore. 5 komuna, respektive 6 vendime, nuk janë rishqyrtu, nuk e kanë pot arsysh me komunat me rishqyrtu dhe me respektu me ligjin për barazi gjinore. Tash, jo gjithar munges vullnetit aty në komunave, mirë po përshka këtë këtë në përbërjes subjekteve politike në për komuna që kanë disa subjekte, për shembull veç 2 antarë në kuvend komunës ose vetëm 1 antarë të kuvend komunës, dhe dhe i sa ata duhet me përfaqësuar 2 komitete, ka pasë dhe probleme tila që na i qojmë probleme matematikore. Po sot kemë një gjendje në të përfaqësimit të grave në këto komitete jashtë zakonisht të knaqme, do thonë konsiderojmë se është arrit për jashtë këto komunat përfaqësimi barabar gjinor. Në këto komitete, gjithashtu kemë rritjet përfaqësimit grave dhe nivellet tjera të vendimores në nivell lokal. Me gjitha të, ne edhim, Ministria Pushtetit Lokal është orientume në përmbushen e obligimeve që dolin nga agenda evropiane. Në kuadër të kësaj, ne jem të fokusum përmbushen e këtyne obligimeve që bie në nivell lokal. Ju njoftoj se pytja e parë e përmbushës e këtyne standarteve nga Komisioni Evropian është e tillë. Përfaqësimi gjinor. Sa është numri i kryetarëve të komunave, dhe thonë nga gjinia femërore, që i përket komuniteteve pakisë që jetojnë në Kosovë. E sot, ne e dim që nuk e na asë një kryetare të
të asnjë komuniteti, as komunitetit Shumic, as komuniteteve Pakic, që kanë dalë prej zgjedhjeve lokale të 2017-s. Megjithatë, kem rritje në nivel të drejtorive, kem komuna, pak komuna, janë tri komuna që kanë respektu 50-50 emrimin e drejtoreshave në kuadër të administratës komunale. Kem gjithashtu të zgjedhura zaven kryesuse të kuvendeve të komunave që janë pozita e zakonisht larta në nivel lokal, zaven kryesuseve për komunitete, nën kryetore të komunave, nën kryetore për komunitete, për çka këto të arritura janë identifiku edhe janë potencuar në raportin e Komisionit Evropian për Kosovën për vitin 2019, është identifiku si përparem i rritjes së përfaqësimit gjinor në këtë rast grave në nivel lokal, megjithatë është theksuar, megjithatë niveli i përfaqësimit grave në këto organizma mbetet i vogël. I vogël, që duhet punuar akoma në këtë aspekt. Lule, si e komentoni ju këtë gjendje si qendër kosovare për studimet gjinisë? Realisht, ne si organizat po avokojmë që trisim numrin e grave në jetën e punës në punësim, por nuk është që kemi pa rezultate konkrete për 6 vjetë kemi një rritje të i për të vogël, para 6 viteve ka qenë 12.8 si vjetë, si që tha dhe Nora, kemi dikon 13.8 të i për nga dalë, të i për jo avancus edhe me arsytime të ndryshme, por nëse e shojmë këtë ndërlidhjen me nivelin lokal, të i për është e thjesht me kuptu, veç me në një komunë si që është Kamenica, Dragoshi, apo një komunë tjetër e vogël, dhe me ndoni ku do t'i punësonit 5 gro, vetëm 5. Nëse me ndojmë në administratë, duhet të pritët dikush të ndrojjet ose të dalë në pension për të vendosë në administratë, sepse numri është imbushur. Nëse mendojmë ta diku në sektorin privat, ai numër është imbushur, nëse mendojmë në polici, ai numër është imbushur, dhe është tepër e vështirë për shkak mungesave të politikave afirmative. Gratë e kanë vështirë në Kosovë ta krijojnë përvojën e punës, fillimisht, për shkak edhe barierave që janë, nëse dëshiron të punosh në institucion, pa marë parasysh çfarë shkollimi ke, duhet së paku 3 vjetë përvoj pune. Një grua për të krijuar 3 vjetë përvoj pune është tepër vështirë, edhe të paktën atë praktikën të kryej, për shkak angazhimeve tepër të mdoja që i ka në familje, gratë ekonomizojnë me familje, gratë mbajnë familjen, kujdesen për të vjetrit, për të moshuarit, kujtesën për fëmijet, kujtesën për shtëpin, gjithë bara është në bito. Kanë edhe obligimet të tjera jashtë asaj të punësimin? Jo, gratë në Kosovë janë ato që e mbajnë këtë ekonomi familjare, nëse gratë nuk do të ishin qysh janë të angazhuara në familje, Kosova nuk do të mund t'ja delte në këtë mënyrë një familje me një pak të vogël, si që është tani me këtë me gjithë këto, me rritje në shportës, me qmime të shtrajta, thjesht nëse një grua nuk gatua në shtëpe, nëse nuk pastron, nëse nuk lan robat, nëse nuk kujdeset për të kursy para për pushime, dhe të gjitha këto, nuk mund të ja del një familje kosovare. Pra ndaj interesi ai tavani i qelqt është nga ana e shtetit, është një barjere pa dukshme që shteti e ka vendosë për gruan kosovare, sepse thjeshti konvenon. Vetëm vendosni të shkoni në QKK dhe të sheni kush kujdeset për personat e sëmur gjatë kohës sa janë duke u mjeku. Cilin do spital që shkoni, janë gratë ato që kujdesen në spital, kujdesen në pediatri, i tërë spitali është imbushur me gra, të cilat kujdesen për fëmijët e sëmur, pashtu për të vjetrit, dhe
shteti ka lënë këtë barierë dhe nuk e ka ende në interes punësimin e gruas për shkak që thjesht ajo është mbajtja kryesore e familjes, ekonomizimi, të ardhurat e ulta. Këto barjera ekzistojnë tërë vite, nuk janë ndryshuar, sidomos masat në punësimin, më që e përmenda që janë të punësuar, duhet pritur që dikush të ndroj jetë ose dalë pension që të zëvendësohet. Po ju sjell një shembull të mirë, se si do duhet të vepronin institucionet tona, Fondacioni Millennium, tani që është në Kosovë, ka vendosë për shumë të punësoj 200 gra në sektorin e energjisë. Kjo është masë afirmative, kjo është diçka që do duhej të ndërmirej. Ma kemi një sektor në këti komplikuar, por që... Pra ndaj, po ashtu, ne kemi ligjin e punës, i cili është komplet i pazbatushëm. Shteti nuk e ka hjek barjerën për të kriju barazigjinore mbranda pushimit të Leonis, të jetë barabar për burra dhe për gra, që nëse janë grat, dëshirojnë të vazhdojnë punën, atëherë burat të mund të shkojnë në pushimin e Leonis dhe këto janë kërkesa dhe të standardeve evropiane dhe janë edhe disa aspekte tjera, sidomos punësimi i grave në sektorin privat, rrogat e për e vogël, mungesa inspektoriatit, djetë qarkullante një video që dikuni që në 47 euro është një pagë e grave cilat punojnë në marketet në Kosovë, duhet të thonë hapur, kjo pak nuk i ndima një grujes as për të kryuat përvoj pune, për qëndru në pun. A mund tjetë edhe kjo një faktor që të mësë shprejnë interesim për të punësuar gratë? Gratë, si që tha dhe Nora, ka interesim për të punësu. Janë të interesuar të punësohen, por... thjesht mes një gruas edhe një burit ende, edhe sektori privat, është me interesuar që në pun të aketë një bur për arsye të ndryshme, por edhe gratë thjesht e kanë vështirë të jenë aktive dhe për të kërku pun, për të lanë vendin e punës, për të kalu prej një vendit në vendit tjetër, për shka kushteve rrugës vogël, kushteve të rëndat punës, transporti, është një vështërsi tjetër, kujdesi për fëmit, gjitha këto e bojnë që grata kemë të vështirë të jenë më aktive për të ndruvanë në punës, për të kërku një punë, e kanë me vështirë, por nuk është se nuk dëshironë. Thjesht barjerat cilat janë, por du të themë, rezultatet janë të për të nga dalshme për 6 vjetë, 7 kemi, ti për pak ka lëviz kjo shifër, pashtu gratë i kemi edhe në, kemi profesione jo të mbrojtuna prej shtetit, ose i kemi të paregjistruara krejt, sot kemi gra që kryen dadon në shtëpi, dhe nuk është profesion i cili është ende i njoftë, nëse është nuk është kjo shërbim i vendose në sistem ashtu si që të duhej, nuk është se një grua merë kontributet pensionale ose pagun taksën për shkak. A mund të ndikoj lule kjo dhe në këtë shifrën e papunësimit në vendin tonë, të risa punon në këtë mënyrën jo formale, apo ta quajm ilegale, pa regjistruar, pa kryer obligimet ndaj shtetit, mund tjetë ajo shifrë e papunësimit në Kosovë? Mund ndikoj dhe kjo? Nuk është shumë e lartë. Po, e marëm shambull dadon, por ka dhe të tjera që shërbejnë... Po, në... ka dhe profesionet tjera. Të tjera, sigurisht. Por nuk është që shumë shifër që do të arriste ose do të zvoglante, por nuk është, unë e themë si diçka që shteti nuk ka intervenu, që ti sistemoj edhe profesionet, që të largoj para gjykimet për profesionet, që të ndroj ose të inkurajoj gratë të përfshirë në sektore të ndryshme, të punësimit, nuk ka se ka politika afirmative edhe për gratë që të rritet punësimi i grave edhe në sektorët e ndryshëm, sepse deri më tani tri sektorët janë
ato që janë më të dëshiruara për gratë, është administrata, është ende në arsim që të punojnë, mjekësi si infermire dhe në buqësi. Pak kemi gratë që janë, edhe pse po kryen shkollime, po që janë në këto sektor të ndryshum. Unë du të vej theksin se duhet të vendosët një prioritet dhe i prioriteti i parë për këtë qeveri tash që është që punësimi grave të jetë numër një. Dhe që lejot duhet të jetë edhe një strategi komptare në këtë drejtim, sepse thjesht nuk i ka ardha i momentit që kjo ka me afektu jetën shoqërore edhe në të ardhme. Po, zoti Kalundra. Mas punësimi grave ka me qenë diçka që ka me afektu në mënyrë jo të mirë në të ardhmen e Kosovës në gjeratat e reja. Po, zoti Kalundra, kur flasim për kualifikimin shkollor të dy gjinive, duke pas parasysh 2019-ën, ata të cilat kanë kërkuar për mes agjensionit një vend pune, si që ndronë të kualifikimit të dy gjinive? Kishte që kanë shkollimin e lartë adekuat për tregun e punës? Në fakt, po mundona me jap një pasyr kështu. Me kualifikim primar, do të thotë i keni dikun 23% e gjithë pa punë të regjistruar në zyrat e punësimit. Kualifikim të mesëm, gjimnaz dhe shkollat profesionale kemi dikun 27%. Dhe realisht rritja e të papunëve, dhe më thonë, në zyrët e punësimit që vije mësë shumë të tashku e të fundë është me bachelor, kemi edhe me master. Por këta me master jënë dykon ofër 900 persona të registru në zyrët e punësimit që kërkojnë punë, por me bachelor kemi ofër 9.000 persona. Por kryesisht duhet të ndërlidhë në aspektin se qka kërkon tregu i punës. Jo nga njëherë, dhe të thotë, politika tona prioritare adresojnë, dhe të thotë, një punësim adekuat për një grup të caktuar. Kini parasysh do të thotë zhvillimi ekonomik në cilët sektorë për zhvillohet, në mënyrë që pastaj ne të kuptojmë, dhe më thonë, se cilat profile kërkohen, dhe më thonë, për vendet punës. Dhe orientimi do të thotë në zhvillimin e karrierës e individit. Kjo është shumë rëndësishme që shumica do të thotë se kanë një herë adresin votëve të ndaj institucioneve. Jo, këtu ka të bëjë edhe familja. Bile, së mënyrën ma sinqertë, për klasës 9, duhet familja se bashkë me fëmijën e ti, dhe më thotë të shikojnë se cilë është profesioni adekuat dhe që kërkon tregu i punës. Dhe fëmija, dhe më thotë, në cilën shkollë profesionale ose gjimnaz duhet të regjistrohet. Në klasën e 9 duhet ndikoj edhe familja, thash, përveç dhe thotë sistemit që arsimin një farforme e ka të adresume shumë mirë, orientimin e karrierë, edhe na si agjensi e punësimit të kemi... Nuk mundet familja, sepse janë kriteret të posaçme, që fëmija duhet të vlerësohet në shkollë, që të shoh pedagogu apo arsimtari, se për çka është i ditur, familja nuk ka ato... Nuk ka atë nivel, nuk ka atë kapacitet që ta orientoj fëmijën e vetë, për kundra zi mund të bëj, ta dëmtoj fëmijën e ti, sepse mund të jetë kërkesa që një doktor dëshirojnë të atë përderve se ku dëshirojnë. Sistemi arsimi duhet tre konshi, është edhe ligji i arsimit e një tre konshin, është familje, pedagog, edhe në zënës, do me tanë duhet jetë të tretë së bashku për ta orientu, po në asë një mënyrë familja është te për e fështirë të realisaj këtë mënyrë. Unë nuk thash direkt familja, por familja duhet jetë, më thonë, pjesë e procesit, si që thate jo tash në fund, por e rëndësishme është në klasën e nonë duhet jetë familja, sepse fëmijë është një farëforme indigjushëm për prindin. Dësa në gjimnazë, për më regjistru në bachelor, zakonisht fëmija, po flasëm i të rrasë në zonësi, ma shumë orientohet në bazë dëshira të shokëve, se sa në bazë dëshira përndrore. Po ajo që ka du më thonë në është kjo, që praktikisht kualifikimet profesionale nuk përkërkojnë me kërkesat e tregut punës, për asyru sepse kërkesat e tregut punës kërkesisht jënë nga shkencat, po themi, politeknike. Dhe orientimet tona, të rinjës tonë jënë nga shkencat sociale. Dhe këto është ai mismatch në faforme që pundohet, do të thotë, në tregun e punës, që për një vend të punës, do të thotë, nuk kemi, do të thonë, personin adekuat. Sepse zhvillimet, do të thonë, ekonomike, e kërkojnë, do të thonë, edhe profilin të cilën duhet ta kenë kjo rini. Ndodhë, për shembull, mos të thirëm tash në disa kualifikime, që asë një herë, për 10 vjetë, edhe është grup gjenerat ka dollë, do të thotë, që kanë diplomu me këtë thirje, do të thonë, kualifikuse,
për 10 vjet asnjëherë tregu punës në nivel të punës nuk e ka gjeneruar. Kjo është rëndësishme në ndërlidhje me mirë, do të thotë e tregut punës dhe sistemit arsimor. Por këtu duhet të shikohet një aspekt pak më i gjerë për me adresuar çështjen. Mos ta shikojmë ndoshta vetë tregun lokal, ti pas parasysh se numri i personave që futen tregut punës, thamë që 3 mbi 16000 persona. Dhe në qoftë se ekonomia juaj nuk gjeneron më shumë se 12000 vende të reja të punës, më thonë keni një disproporcion këtu për 6000, më thonë mos plotësimeve. Dhe kjo e rrit stokun e papunësisë. Madje as nuk e ndal. Ne duhet ta kemi një GDP ndoshta 78% që në farë forme mund ta zvogëlojmë papunësinë. Por e rëndësishme mbetet prapë, do të thonë zhvillimi, do të thonë dhe orientimet në karrierë, kuptimin e përzgjedhjes së kualifikimit profesional. Gjithë shkojnë shkenca sociale. Tregu nuk po kërkon, më thonë, shkenca sociale. Thjesht po kërkon, të një profesionet dhe mosdoshme që i duhen vendit. Por, në qësë shkojnë trendin e hyrje dalive dhe regjistrimet që bëhen vendet tjera të punës për kualifikimet të ndryshme, kryesisht vinë nga sektori, për shembull, fatkeqësisht, e thomë kështu, vinë nga sektori i tregtis, që dominon prapë, si kërkesa po flasë, për arsye se tregtia ka numrin më të madh të punësuve, në krahasim me ekonomi tjera, por është rrit numri për shembull i prodhimit. Do të thotë, dy vitet e fundit kemi domethënë kërkesa më shumë domethënë për profesione të kualifikuese për sektorin e prodhimit. Dhe kjo është domethënë ajo që realisht e kualifikimi duhet ndërlidhet me aspektin e zhvillimit të ekonomisë. Po, sa kemi ne mjaftueshëm drejtime apo në, themi kështu, shkolla profesionale për të orientuar në karrierë fëmijët tanë? Këtë aspekt, aftësime profesionale ofron në këtë rast agjensioni për punësim Kosovë. Diçka ofron Ministria Arsimit, agjensioni për aftësime profesionale, kështu si ekzistojnë, por realisht bashkarisht të gjithë sa janë të koordinuar që të punohet në orientimin e karrierë. Ne, si agjencie punësimit, flasim dhe thëtë momentin kur një maturant ka përfundu maturën e ti, dhe ai duhet të regjistrohet në studimet e larta, bachelor po themi. Dhe ata personat që nuk arrinë të regjistrohen, shumica prej tyre adresohen do të thotë në zyrat e punësimit. Në zyrat e punësimit përveç regjistrimit bazik që bëhet, ata marrin edhe këshillime të ndryshme. Thjesht shumë prej tyre do të thotë në një farë forme kanë interesime tjera profesionale. Më shqetësuesi është për shembull kur e kanë përfunduar gjimnazin e përgjithshëm, nuk kanë mundësi të regjistrohen në universitet, dhe ata nuk e kanë një profesion adekuat. Edhe ne për këtë aspekt i dërgojmë në qendra e aftësimit profesional, ku ofrojnë trajnime afat shkurtra, 3-6 muaj, dhe ja japim një profesion atij personi. Pastaj ai kthehet në tregun e punës me një profesion dhe shikojmë domethënë lëmtojmë tregun se a kemi kërkesa për profilin që ka ai. Po ashtu, nëse flasim për katërin tjetër, shkollës mesme që kanë mbaruar shkollën mesme profesionale, që e kanë një profesion, e kanë marrë një profesion, domethënë shkolla profesionale të, që menaxhohen nga Ministria e Arsimit, atëherë këta persona direkt futen në praktikë në punë. Do thotë, ne kemi ndoqë të dy rrugë për ata që s'kanë një profesion. Dhe kjo është ajo që orientimi profesional do të ishte domethënë shumë më i mirë sikur ne ta kishim informuar, dhe pse po mundohemi në një formë të krijojmë domethënë mekanizma informues për të gjithë të rinjtë se cili është profesioni domethënë më adekuat në treg dhe cili kërkohet më shumë të në mjuqet marrë dhe të një vend i punës. Por, si të qoftë, na me të qendrat e aftësimit profesional, 8 qendra sa i kemi, për ashtu disa që kemi edhe mobile, her pas herë mos kërkesa që i ushtrojmë, kapacitetet tonë do të thotë janë këto që i kemi 37 profile të ndryshme. Dhe në disa sektor, do thotë, kemi listë pritjes se kandidatëve për me marrë një trajnim. Në disa profile, do thotë, kjo listë gjithmonë do thotë e mbi ngarkuar në aspektin e marrjes së trajnimit. Për shkak të flasim për drejtëtari. Drejtëtaria nuk shkon do thotë gjenia femërore. Ajo shkon për shembull në administrim biznesi, shkon kontabilitet, shkon tekstil, që edhe ne ofrojmë këto profile. Por ajo çka është më rëndësishme, ne kemi histori suksesi, vetëm mjafto me fut në Facebook në webfaqen e agjencisë punësimit dhe me pas turet suksesit që ne i kemi mbështet, sepse kemi pas prioritet, dhe më thonë se në dikton edhe strategjit, për thotë që i ka qeveria Kosovës, që prioritet le tjenë gratë. Dhe kemi pas, dhe thotë, në bazë
planit punës agjencisë punësimit për 2019, por po flas edhe për 2020-ën, kemi, domethënë, kemi prioritet gro dhe masa aktive specifike vetëm për gro. Dhe kemi jop grante, domethënë për gro, të përfshijë edhe grupe të tjera, domethënë të marginalizuara, por po flasim tash kryesisht vetëm për gro, të cilat në platformë janë histori e suksesit. Por kuptoni kur ne për shembull mundësitë tona buxhetore janë të vogla. I kemi 70,000 pa punë dhe i kemi vetëm 6 milion euro, edhe një pjesë shkojnë për Lehona, llogarit 5 milion euro. Me 5 milion euro nuk mundesh me trajtu të thotë 70,000 pa punë. Që shkolla do të thotë ose ai reti kur nxjerrë do të thotë i këtij buxheti që ndohet mosa aktive në raport me buxhetin e shtetit është 0.16%. Që është një shumë e vogël, do të thotë se ne nuk mundu me adresu të çështje. Po sidoqoftë, prioriteti juaj do të thotë janë gratë, dhe nga kjo papunësi për 40% e të regjistruarve që janë femra, po kemi adresu, thash, në mosën 47%. Kër i krahasoj me dhënat e anketës fuqisë punëtore, që i nxjerr agjencia statistike, që Nora dhe kolegi adresu me të drejt, pjesëmarrja e femrës mosëm është dikon 13%. Por na, imagjini do të thotë, i kemi 47% që jemi të insistu që kjo koeficient të rritet. Por mundësitë buxhetore nuk na lejojnë më shumë. Kërkesa ka, janë e pritje, domethënë plot vajza që presin me ardhet në vend punës, por këto janë mundësitë. Ne për 2020 për shembull jemi të përgatitur një thirrje që do të angazhojmë 2000 praktikant. Domethënë me buxhetin që ne kemi do të bëjmë një thirrje për një herë për 2000 praktikant të, po me prioritet prapë do të jenë të rit, do të jenë gratë, domethënë minoritetet dhe grupe tjera të cilat. Kur thoni të rit, do të caktoni moshë në këtë thirrje për aftësim? Po. Kryesisht është mosha 15-24. 15-24. Që jepet prioritet, do thotë për do thotë që mundemi përfitu të më thonë nga kjo thirrje. Po, Nora përmendet që instituti GAP për 3 vjetë më radhë, nëse zgaboj, nxjerr këto të dhëna të rrëth punësimit dhe përfacimit gjinor në nivel qëndror dhe lokal. Ka ndonjë ndryshim në këto shifra si pas jush për këto vite sa publikohen raportet e tila? Apo nuk mund të vrejhet më të madhe, ashtë të se që ta lullja? Po, është lëvizje shumë e vogël, nga njerë dhe të ato pranë të rritja e papunësis të gratë është ma e madhe, qka është, dhe më thonë, një aspekt negativ, po në përgjithsi nuk ka ndonjë lëvizje shumë të madhe përveç të disa institucioneve që veç. Desha vetëm me ndërlidh dhe atës e të t'i kalutra që e tha, dhe më thonë që burat për u po marrin trajnime dhe po punësona ato fushat si ndërtimtaria ose tjera që i përmendet. Prandaj edhe i kemi këto shifra që janë, më thonë, po regjistrohen në numër të njëjtë si punëkërkues, kurse tani në po punësohen shumë a shumë burrat, që do të thotë problemi është edhe më herët. Ne nga jemi të analizu me pasit, në më thonë, përveç këti problemi të punësimit të grave, barjerave kryesore që e kanë në punësim, me po edhe nëse ato gra që arrinë me u punësu, a kanë ndë një mos përputhje të profesionit që e kanë me ato se ku punësohen. Në të gjetjet e para e shumë që nuk ka ndonjë mos përputhje të madhe. Për shumë, nëse një grua e ka përfundu edukimin, për shumë, është të punësua në edukim. Po në përgjësit, ashtë si ekonomi, a është ai profesion aqë produktiv sa ndështë ta ndërtimtaria. Pra ndaj, mbetët që nuk është vetëm të familja që duhet, fillohet me vendisim, po është, dhe më thonë, të institucionet e Kosovës që duhet me kriju programe për informim edhe inkurajim të grave që të shkojnë në profesione cilat tradicionalisht e ne janë dominu prej burave. Ju si institut, keni vëndërin nëse popunohen programe të tila në afirmimin ose në fuqizimin e gjinisë femërore në këtë rast, sepse fuqizim nën kuptohet edhe kjo, ta vendosësh në një vend punë, ta sigurosh një pagë të vogël për të hyrat familjare. Po. Qof në aspektin qendror, qof në atë lokal. E tha, zoti Kalluda, nuk ka një analizë të nevojave të tregut. Në këtë rast nuk është vetëm agjensioni, kemi edhe të tjera. Si Kosovë, domethënë na mungon një analizë e nevojave të tregut punës, dhe pastaj prandaj daljen profesione të cilat nuk kërkohen nga tregu i punës. Edhe kjo ka ndërlidhje pastaj edhe me emigrimin e fuqisë punëtore tonën, se ka mundësi që domethënë profesionin që po na duhen edhe neve më shumë, të cilat kanë produktivitet më të madh,
shkojnë, do me thonë edhe në besim edhe na në nevoj të profesioneve kyqe që na duen për zhvillimin e ekonomisë sonë. Deshta vetëm edhe me u këthy tek, do me thonë të dalimet gjinore që janë të fusha mbrojtjes sociale. Për shkak të gapit kemi analizu me pa prej prafërsisht 26 familje që janë që marrin ndihmë sociale, si që ndron shpërndarja e ndihmës tek bartësit në për kategori të ndarë si pas gjinisë. Edhe kemi pa se gratë krye familjare, do më thonë kërë pranojnë ndihmën sociale, për dallim prej burrave krye familjare, shpenzojnë më shumë nga buxheti tyre për zhvillimin e kapaciteteve njerëzore, si që janë edukimi edhe shëndetësia. Shpenzimet e burrave krye familjare për konsum janë më të mëdha se sa ato të grave krye familjare, edhe ku më të theksuar janë dallimet e shpenzimit për duhan, për ushqim dhe pije. Pasi që gratë krye familjare shpërshihet edhe nga studimet të ndryshme që janë bërë nëpër botë, menaxhojnë më mirë me buxhetin e ekonomisë familjare sesa burrat. Për shembull, qeveria jonë në këtë rast do duhej që ta rriste të paktën numrin e bardhësve gra të ndihmës sociale ku një gjë e tillë është e mundur, domethënë. Një hap i tillë kishme rezultu në një politikë më optimale për dhe rritje të mirëqenjes së familjeve në përgjithësi. Po, Zoti Jakupi, kur flasim nga ana ministrisë të administrimit pushtetit lokal, ta them shtu në thojza, ju rinim bikok në nivel lokal për gjedhësve që duhet respektuar barazin gjinore të drejtat e njëriut, apo vetëm kalimthin vitin 2017-18 në atë periud kur ishin zgjedhjet lokale? Apo është diçka që duhet punuar vazhdimisht në nivel lokal? Absolutisht, tash drejtat e njeriut, ku përfshihet barazia gjinore, gjithmonë kur po flasmi për barazin gjinore, sot po flasmi për rritjen e përfaqësimit gruas, barabart në institucione publike, respektivisht qoshninë tonë. Është mandat i MAPL-s, gjithashtu është kompetencë e nivelit lokal e komunave. MAPL-a vazhdimisht punon në sektor të ndryshëm, kodrët kësaj në vitin 2019, MAPL-ja ka kriju një garant të performancës së komunave në respektimin e barazisë gjinore. Janë nda dikon 200.000 euro 4 komunave më të mirë me performancë më të mirë në respektimin e barazisë gjinore. Gjithashtu ne raportojmë edhe kujdesemi për shembull për regjistrimin e pronës në emër të dy bashkësorëve bashkëkarisht me Ministrinë e Mjedisit dhe Planifikimit Hapësinor. Ne kujdesemi për realizimin e aktiviteteve kundërdhunës në familje që respektivisht të mëcenuar atje janë ngrohtë në këtë rast. Gjithashtu, tash e përmendje dhe Nora, në kodrët vetë MAPL-s, na konsiderojmë që kema rritë barazin gjinore në institucionin e MAPL-s, në rofshin civil, përveç asoj, na e kem edhe udhëheqësit e institucionit edhe në nivel politik edhe në nivel civil. Kemi gjinisë femërore, po dhe në kodrët është rofshin shërbimit civil, na konsiderojmë që kem arritë barazin gjinore. Kodrët kësoj, na përveç obligimeve ligjore, sigurisht MAPL-ja mundohemi me pa dhe probleme të përfaqësimit gjinor në nivel lokal. Në këtë rast, mu i me thonën që ka lëvizje, lëvizjet janë nga dalshme, mi po për shembull prej dikon 1.000 asambleista që janë në nivel të vendit, në 38 komuna, ta është dikon 35%, aso bjen 350, diçka numër janë asambleiste gra. Dikon 15% e këtyne janë asambleiste të kuvendeve të komunave prej ka vinë pa kuotën gjinore. Dhe më thonë, është një arritur, është e vogël, po është një arritur prej viteve tjera, përshkak se, u me thonë, se përqindja e grave që kanë arrit më bo asambleiste pa kuotë gjinore, ka qenë një zakonisht e vogël. Përveç kësaj, ne kemë edhe mekanizmat në Republikën e Kosovës, legislacioni për veqeverisë lokale ka themelu mekanizma e zakonisht mirë të përfshirë së qytetarëve në vendimore. Në kuadër të këtyre mekanizmave ne kemë vërejt që kemë në nivel ja zakonisht të angazhimit të grave në këto mekanizma. Një ndër mekanizmat kryesor të përfshirje së qytetarëve në politika publike lokale janë këshillat lokale. Qilat lokal nuk kanë të bajë me një standart këtë rast që duhet mu po konë përfaqësimi gjinor i domës doshë, mirë po angazhimi i grave në këta këshila ka qenje zakonisht i vogël. Sigurisht,
se na nuk e fajsojmë gratë, se përfaqësimi i barabartë gjinor në një shoqëni është vlerë demokratike, dhe është përgjegjësia të gjithëve, dhe në akte në ligjorëzimin administrativ ne kemë para po mosa për me rritë përfaqësimin e këtyre grave në këto mekanizma, mirë për nuk e shohim për arritën e përfaqësimit barabartë gjinor vetëm me mekanizma juridik. Ne mendojmë që rritja e fuqisë ekonomike të grave, mos diskriminimi i grave në këtë rast në arsim, edhe përfaqësimi i grave në nivele vendimarëse janë tri aspektet kryesore në cilat duhet të më orientu shoqënia kosovare, edhe institucionet publike, edhe organizatat e shoqërisë civile. Ne konsiderojmë si me apelë që kemë të arritura, që janë identifiku thashe edhe prej Komisionit Europian, po të arritura të vogla, mi por nuk janë të arritura vetëm të më apelës. Më apelëja është e vetëdijshme si pa bashkëpunimin me OJQ-t përkatëse, shoqërinë civile, posaçërisht media, si që një edhe jo, si që është rasti edhe me Jeta në Kosovë, me zonjën Jeta, më thonë, nuk ishim mujtë me ungrit këtë vetëdisim edhe mu sensibilizu kjo që është edhe me pas këtë fillim të mbarë nëse mujtë me quajtë për përfaqësimin e barabartë gjinor edhe në nivel lokal. Po, Lule, keni, them kështu, pritni të ketë ndryshime më të mira në 2020, në ka nisi mbarë me formimin e qeverisë re dhe me një përfaqësim më të mirë të grave në nivel qendror. Mund shpresojmë që do të ndodhë diçka e mirë gjatë këtij viti? Ne e përcjellëm fjalimin e Zotit Kurti, programin që e paraqiti në parlament, përmendi se do të jetë në prioritet punësimi i grave, por si do të tarim, ne jemi si organizata angazhuar në forumin ekonomik të grave, kemi një agend cilën do t'ja dërgojmë dhe do t'i tregojmë disa formula, formulën se si do t'duhej pushimi prindror të jetë dhe pushimi leonis të regulohet. E gjitha agenda është e ka synim për të rritë pjesëmarrjen e grave në jetën e punës, për të rritë punësimin, po ashtu për të rritë aftësimin e grave, dhe nuk e di, sepse që disa vite jam në sektorin e shoqërisë civile, dhe që disa vite gjitha gatisen, gjitha qeverit kemi bua të rysni, nuk e di se si fillimisht, nëse nuk e vendosin në prioritet, nëse nuk e vendosin në prioritet, ka me qenë shumë shtirë, dhe po e shoh edhe një problem në këtë qeveri, që mirëqenja sociale, si ministri, do duhej të ishte, do duhej të ishte dhe nuk e di tashtë ishin ndarë, transferët, kishin kalu të financat, nuk e di si do të menagjon dhe si do të tja dalin, po shpresojmë, në mbetët vetëm të shpresojmë për fillim, por unë jam skeptike sepse e kam po fushatën e gjitha partive politike dhe si gjitha partit politike, në fond, diçka në fond, aty ku zdëgjohet, aty ku prejet edhe në televizion, aty ku thuhet diçka për gratë, diçka në fond janë rinia dhe gratë, e për kundra zi në Kosovë do duhe ishtë fjalimet të fillojnë për rini dhe për gratë. Dhe nuk e pash këto ende, ta shohem. Mos jemi skeptik ndoshta, sepse viti do t'jeti gjatë, nuk e paragjykoj, nuk e paragjykoj asë një qeveri, ne e kryem punën tonë si që duhet, do të dërgojmë agendën me shka duhet të prioritizu dhe cilat janë gjitha ato analizat tona, ta shojmë tani se si do të... Shpresojmë të bashkëpunoni në këta aspekt që sa do pak të zbutet papunësia në mesin e gjinisë femërore në vendin tonë, me që jemi në minutat e fundit, po... Shka duhet të them që duhet të fillohet nga jo pik, nga kërkim, sa e kanë vështirë gratë të kërkojnë punë, të kryojnë karjerë. Ato barjera duhet të eliminohen. Nëse një grua kujdeset për familjen dhe
të paguhet atëherë për atë kujdes. Ka shumë vende në botë që kanë vendosë një pagë minimale, pse jo edhe në Kosovë. Thjesht nëse grave duhet t'ju krijohet mundësi për të kriju karjerë, dhe grave duhet t'ju krijoj mundësi për të kërku punë. Gratë në Kosovë nuk e kanë asë mundësin e vetme për kriju, për dalë dhe për të kërku punë. Me kërku punë nuk është e lehtë, është ma e vështira, sepse duhet të hypësh në alë, duhet të jesh në jetën publike. Gratë në Kosovë nuk janë në jetën publike, nuk janë asë në kafe, ku dëgjojmë për konkurset që shpallën, nuk kanë asë ato shoqëritë për të shoqërit me partit politike, ku vendosën, kushku i dërgon, na e dim qysh ka qenë, qysh monet një person deri më tani, qysh është punësu. 400 vetë në një konkurs, një person vlau i Filan Fistekut ka hy, kunata e Filan Fistekut ka hy në post, na e dim gjitha këto, nuk pa u eliminu këto barjera. Korrupsioni është barjera kryesore për gratë, për kërku punë, edhe besueshmëria në institucion. Na nuk kemi mujtë me thonë grave dilni kërkani punë, mjaku krejt kohën, kur u ditë shumë mirë se kush do t'a zerë atë vend punës. Ju si shoqëri civile do t'a ngrisni zërin, urojmë të bashkëpunoni me qeverinë e re dhe të evitohet sa do pak kjo mirë. Zoti Kaludra, jemi në minutat e fundit dhe dëshiroj të di nëse ka ndonjë program më të veçantë për 2020 nga agjencioni për punësim, për ata cilët kërkojnë punë për mes agjencionit. Na si agjenci e punësimit e kemi të hartuar planin vjetor të punës për vitin 2020 dhe sikur se vitet tjera dhe këtë vit prioritet do të jepet grave dhe trive. Dhe me qenë se kemi do thot një buxhet për mosat aktive në tregun e punës, ai buxhet do thot do shpëndohet për grupe tjera, por me theks veçantë për gratë. Do të kemi mos aktive të veçantë vetëm për gra. Dhe shpresoj që në fillim të marsit do të bëjmë thirrjet e para, ku do të aplikojnë të gjitha gratë, të cilat janë regjistruar si të papunë në zyrat e punësimit. Po, Nora, nga ju do të presë që të nasilni raportin me shifra ose përqindje më të rriturat e gjinis femrore në vitin 2021, cilat do të arrinë të punësojnë që atë këti vitin vendin tonë. Prisni dhe ju këtë? Shpresojmë, qeveria e Revës ka fillu me emrimet e ministreve, 5 nga 15 nga 15 ministri do të udhëhiqen prej grave, sepse nga qeveria e kaluar, ky numër ka qenë shumë i ulët, gjithashtu dhe numri i zëvendës ministrave burra ka qenë jashtëzakonisht i lartë në krahasim me ato nga gratë. Për shembull, prej sekretarëve të përgjithshëm kemi pasur vetëm një grua, edhe prej qeverisë së re normalisht do të presim për kushtim edhe vëmendje më të madhe në emrimet e reja që do të bëhen. Ju falenderoj shumë që ishit mysafir sonte në studio, sa do pak prezantuam përfacimin gjinor në nivel qendror dhe lokal, gjithnjë për vitin 2019 me shpresë që 2020 të jetë një vit më i mbarë, sidomos për gjinin femrore dhe për punësimin e tyre që të mos jetë kaq i theksuar numri apo përqindja grave në Kosovë që janë të papuna. Punë të mbarë, suksese dhe ju faleminderit edhe një herë. Faleminderit edhe ju shikues të emisionit Startup që u shoqëruat me ne. Mos harroni emisionin mund ta gjeni në faqen e emisionit Startup RTV21, në YouTube, në kanalin zyrtar të televizionit 21, po ashtu edhe në Facebook. Bashkë takojmë të hënë në natën e mirë.